gjithmonë Spaho, Oerd Bylykbashi, Sorina Koti, Elda Hoti, të cilët janë të përjashtuar. Zotit Berisha në oborin e kuvendit, shoqërohet nga Paloka, Noka dhe deputet të tjerë, ndërkohë që të kërkoj ndjes, do të kthehem tek ti pas Pak Osman, sepse rilidhe me Ergys Gjençajin, i cili ndodhet në parlament, po Ergys, linja për ty? Kam rritur.